Afrogjashtë kamion nuk kanë mundur të imbarkohen mbrëmjen e së dielës në tragjedinë e linjës Ankonës, duke mbetur në portin e Durrësit. Shkak për këtë janë bërë procedurat e zgjatura nga dogana dhe policia kufitare në kryerjen e procesit të skanimit. Situata pranohet edhe nga policia kufitare. Autoritetet sqarojnë se kamionet nuk kanë kryer procedurën e skanimit në kohë, ndaj dhe nuk janë imbarkuar në tragjed, i cili është nisur nga porti i Durrësit dje në orën 18:30 minuta. Policia sqaron se nuk lejohet kalimi i mjeteve të mëdha pa u skanuar dhe pa u bërë kontrolle të antidrogë, të cilat janë të detyrueshme. Vonesat e krijuara nga autoritetet kanë sjellë dhe reagimin e drejtuesve të kamionit. Ata janë shprehur të irrituar me autoritetet që sipas tyre duhet të gjejnë një zgjidhje që të mos i krijojnë vonesa në kryerjen e procedurave.